السهم دربية. هذا لكم لكم. بصوم شرمو Pala sërbe, e thej me një mënyrë, e thej anë pushimin, cilin e në shujti. Nuk ju përmbajtë anë pushimit. Dhe filloj të hyjë në pjesën e fshatit Luqan, por pjesa më thonë magistrales. Kurse ne u përmbajtëm, ta shqy kisha bo apel, polici sërbe dhe forcave të armatohës sërbe, që gjdo hap i tyre ka pozicionet e tona, do të hasë një resen shumë të fuqishme. Kurse saj përket kërcënimeve të Zotit Gjingjiç edhe nga qeveritarë të tjerë për shtetit sërb, ne në atë moment kër i kemi ka pushkë në dorë, e kemi ditë se do të kërcënohen edhe do të balafaqohen me ta. Por kisha bo apel gjithë qeverisë sërbe për gjersa mos zgjidhet problemi i këtyre trojeve shqiptare, ne nuk do të dalojmë pushën nga dora. Nuk do të na frisojnë as kristinizmin e Gjingjit, as të tjerëve.